Sot është dita ime e fundit në shërbimin në Shqip të Zërit Amerikës. Do ta kenë shumë të vështirë të gjejsh ndonjë institucion kombëtar si në Kosovë si këtu, që është më i vjetër se sa Zëri Amerikës në gjuhën shqipe. Politika e rrugoves për ndryshime paqësore përputhej me politikën amerikane. At last you are free to worship in your own way. Dhe më në fund ju jeni të lirë të ushtroni besimin tuaj. Delegacioni shqiptar ka rrezikuar shumë me qëndrimin jo Albrightit. Unë e kom grazuar funeralin e ti me funeralin e presidentit amerikan John F. Kennedy. Bashkëbisedim ekskluziv i ikonës së Zërit të Amerikës dhe intelektualit Dr. Elias Biberaj. Këtë të hënë në ora 22 në Klan Kosova në emisionin Fakte me Adnan Merovcin.